Hero bëhesh kur ndryshon botën me vepra sotë të vogla. Sa her jas gjatë dorën dikujt, ti je hero. Të jesh hero nuk do të thot të jesh i pamposhtur, por të kesh guxim të përballosh sfidat. Mos harroni, hero nuk të bën kostumi as superfuqia. Hero bëhesh kur sjell shpresë e dhuron dritë. Bëu hero. BKT, ne jemi gjithmonë këtu.